Të shumtë ishin ata shqiptarë që nuk e pritën mirë lajmin e marrëveshjes midis Ramës dhe kryeministres së Italisë Meloni për ardhjën e refugjatëve të huaj për të strehuar këtu në Shqipëri në qytetin e Lezhës. Por duke e parë në një krah tjetër të medaljes, kemi ardhur bashkë me këto refugjatë që ka sjell Rama me Melonin këtu në Shëngjin. Unë sot kam qenë vetë dëshmitar i një gjesti mjaft i njerëzor. E boni punë tajrë të emigrantët, të refugjatët që solli Rama me Melonin këtu në plazhin e Shëngjinit. Sa herë që ngjecin makinat këtu tek Rana e Hedhun, ndihmojnë këto shoferët. Jepini çuna, jepini! Pak të bëni të jeni kontributi i shoqërisë shqiptare. Ja, makina e tretë për 5 minuta duke ndihmuar çunat. Tregoni edhe fuqinë tuaj punëtore, forcë punëtore. Shqy që erdhën do emigrantët, refugjatët, që erdhën tu. Ben Ardi Shqipnije. Po quna e punit. The last one. Hajde.